Nëse rikthehemi Izrael Hamas, e sheh Hamasin të trëmbur nga ushtria izraelite? Se pak ditë më parë, edhe drejtuesi i saj tha që nuk i trëmbemi, edhe ne do të shkojmë deri në fund të kësaj lufte. Absolutisht, domethënë ka një zero sum game këtu, pra një loj me shumatorin zero. Njëri do të marrë zero nga kjo situatë. Pavarësisht se në gjithë teoritë e zgjidhjes së konfliktit, situata duhet përfundoj me një zgjidhje win-win, pra fitojnë të dy nga pak. Sot duket sikur do të përfundojmë me shumën zero, që do të thotë njëra nga palët do të shkojë deri në fund. Nëse Izraeli shkon deri në fund dhe nuk ka më Hamas, nuk ka më as Gaza, vështirë që do të ketë më edhe mënyrë për të ringritur Gazën. Kjo është një skenar që është shumë i lartë për të ndodhur. Kur çmimi që paguajmë është i rëndë, thotë Netanyahu, thjesht duhet të kuptojmë për çfarë po luftojmë. Po luftojmë për ekzistencën dhe armën tonë. Po padyshim, sepse ekzistenca e Izraelit nuk kërcënohet nga një organizatë sikurse është Hamasi, kërcënohet në rast nga vetë Izraelit, në mënyrë se si ka vendosur të bëjë gjeopolitikën e rajonit, nga mënyra se si ka vendosur të bëjë politikë, por temë e gjatë që do na merret edhe histori. Dhe nga ana tjetër, Hamas nuk është se e zgjidh çështjen e sigurisë së Izraelit. Nëse nesër zhduket Hamas, nuk mbaron problemet e sigurisë për Izraelin as në rajon dhe as në botë. Dhe gjeopolitika që ka zgjedhur është e tillë që të jetë agresive, që të pretendojë që është e vetmja demokraci, ka ngritur këtë mit që është e vetmja demokraci në lidhje me mesme, që mbart vlerat perëndimore, që nga aty ka lindur gjithë vlerat morale të botës e kështu me radhë. Por është mbetet retorik. E vërteta ushtarake është që Hamas nuk mund të marrë fund, sepse edhe nëse zhduken ata luftarë që janë aty, të tjerë do të aderojnë, le të themi, në Hamas dhe lufta mund të vazhdojë. Ky është një skenar tjetër që Hamas nuk mund ta fitojë luftën kundër Izraelit, se do thoshte që të mposhti vetëm një shtet të tërë i cili ka me dhjetra sigurie dhe force ushtarake kështu me radhë. Kështu që asnjëri nga skenaret nuk duket i afërt. Por tani lufta bëhet në mendimin tënd nga ana e Izraelit pafund për të liruar pengjet që ende mbeten në duart e Hamas? Absolutisht, synimi i tyre është që të lirohen pengjet. Është tentuar disa herë edhe në marrëveshjet e armë pushimit që janë bërë, ku ka qenë ndërmjetës SBA-ja apo Katari apo Egjipti apo vendet tjera, është përpjekur të thuhet që ne do të marrim ndihmë humanitare në këmbim të pengjeve. Çështja është pse janë nisur këti konflikti dhe kësaj lufte të dy palët. Arsyeja pse Hamas e ka nisur, objektivi final që është e vështirë të arrihet, është zhdukja e Izraelit si një entitet pushtues nga toka palestineze. Nga ana tjetër, Izraeli është nisur për zhdukjen e Hamasit si një organizatë e cila kërcënon drejt për drejt sigurinë dhe ekzistencën e Izraelit. Tani, që të mbaroj lufta me zhdukjen ose të njërit ose të tjetrit, këto janë dy skenar shumë skajor edhe të pamundur. Politikisht lufta po i kushton Netanyahut me protesta të jashtëzakonshme brenda vendit, por edhe jashtë. Padyshim, sidomos tani që mund të largohen edhe më tepër partitë të tjera nga koalicioni, pozita e tij mund të jetë dhe më e dobët. Por kurse si nuk sheh një opsion të shkuarjes në zgjedhjet e reja në këtë kohë. Mund të shkohet, domethënë gjithmonë popujt kur janë në kohë lufte është ajo shpreha amerikane që nuk e ndrojmë kalin e karrocës në gjatë garës, e ndrojmë para ose pas. Mirë po, nëse gjërat shkojnë keq në kuptimin e një opinioni publik i cili solidifikohet kundër Netanyahut, mundet edhe të ketë një qeveri teknike apo ushtarake Izraeli derisa të zgjidhë luftën, por kjo mbetet për të parë se cili gur i dominove do të lëvizë pari dhe nga cila anë do të anoj rënja e dominove, sepse të dyja mund të shkojnë në të dyja kahet. Edhe që Netanyahu mund të forcohet dhe më tepër, edhe që ai të dobësohet përfundimisht. Duhet kujtojmë që para se ai të vinte në pushtet dhe të ndërtonte këtë qeveri aktuale, kishte probleme me drejtësinë atje, me gjykatën supreme të vendit për një vendim. Nga ana tjetër ka disa deklarata dhe disa thirrje dhe flet thirrje për të si një kriminal lufte nga institucionet ndryshme ndërkombëtare. Ai tashmë po përgatitet që të akuzohet nga Oxfam edhe për një organizatë humanitare britanike
edhe për përdorimin e urisë si një armë lufte, që është e ndaluar në botë me konventa, dhe pritet domethënë që situata e tij personale dhe laku i tij në fytyrë shtrëngohet edhe më tepër. Prandaj lufta është e vetmi gjë që atë sot e mban gjallë. Një qeveri tjetër do t'i jepte një zgjidhje tjetër luftës. E kuptojmë. Brenton, faleminderit shumë për kohën. Na solli një panoramë edhe më të gjerë të asaj se çfarë po ndodh. Faleminderit. Faleminderit.